Mirëmbrëma dhe juve, falënderit për mundësinë. Çfarë po ndodh me gjithë këtë rëmuj, zoti Abazi, si dhe me gjitha ato që ju i keni shkruar në rrjetin social Facebook, disa fyerje në drejtim të kreut lidhës demokratike të Kosovës? Në fakt, nuk mendoj që ka fjalor fyes aty. Unë mendoj që zoti Mustafa, po edhe njerëzit rreth tij janë në shumë tension pas asaj që është, si duket, është konfirmuar që atë që kanë bërë duke tradhtuar sovranin dhe vendimin e tyre të 6 shtetorit, i është treguar qartazi në komunën e Besianës, ku kandidati i lëvizjes vetëvendosje, profesori Shpëtim Bulliqi, ka fituar pa balotazh, dhe mendoj që tani ka një, si them, një pattern të njohur, që në vend se të merren me çështjet e mbrëmshme, duan ta zhvendosin debatin dhe fokusin diku tjetër. Dua t'ju përkujtoj kohën kur, si duket, presidenti tha që ishte thirrur për intervist në gjykatën e Hagës dhe ai tenton të thellte në publik informacionet pasakta për pjesëmarrjen në dhomën e përgjimeve, se unë kam qenë në Kopaonik ose diçka tjetër të tillë, plotësisht të pavërteta, vetëm e vetëm për ta zhvendosur fokusin e diskutimit. Por unë mendoj që kjo lloj e strategjisë e përdorimit të medjave dhe një, si themi, një vlugu të informacionit jo të sakt nga qendra të ndryshme, sidomos për mbrenda këtyre që udhëheqin tani LDK-n, përvetë se kanë krijuar zhurmën, janë duke e parë që në fakt janë duke i zhveshur ata nga fytyra e vërtet. Përdorimi i asoj fjalie që kishte bërë mërëm në televizionin e juaj, zotë Mustafa nuk ishte shkon për nder një profesori universitar, e aq ma pak një lideri të Lidhjes Demokratike të Kosovës, por si duket, po them edhe njëherë, nuk po munden me u përball me faktin që kanë marrë një notë ndëshkuese në Besian, Podujev, dhe tani ky është reagimi për të mos u ballafaquar përmbrenda Lidhjes Demokratike për fajin e madh të një shkputje totale nga vullneti i sovranit që ishte shprehur me 6 shtetor. Zotri Abazi, po ashtu sonte në Klani ishte dhe zëvendës kryeministri Tyton Selmanaj, një nga figurat e LDK-s që së fundmi ka qenë subjekt në mes të dy partive, VV-s dhe LDK-s. A i ndërtira kërkoj falje ndaj Seranda Bukujevcit, deputetës së partisë suaj, dirisa tha se nuk e ka ndërmend që ta ndaloj punën e ti në kuvendin e Kosovës. Fillimisht, a do e pranoni kërkim faljen e zotit Selmanajt dhe së dyti, cili është mendimi apo opinioni juaj bi deklaratat e Selmanajt, se a i do vazhdoj të vi kuvend? Mendoj që nuk kemi kërkuar kërkim falje, kemi kërkuar dorëheqjen e zotit Selmanaj, sepse në vazhdimësi është injoruar edhe në aspektin përmbajtësor, do të mos respektimi kërkesës për të raportuar në Komisionin Parlamentar, duke injoruar Komisionin Parlamentar për çështjen e të pagjeturve, dhe deklaratat publike, është një fyrje publike e cila nuk i lejohet askuj, e më së paku dikujt që mban post publik. Por unë me atë sot pash për një kohë shumë shkurt sot bëri një fyrje tjetër duke e quajtur elektoratin të pa edukuar e të pa informuar e provincial për faktin se është duke mbështetur transformimin e madh që po ndodh në Kosovë të udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje. Sikur nuk mjafton të fyrje që kishte bërë më herët, sot në emision prap bëri një fyrje tjetër drejtuar gjithë votuesve të Kosovës, atyre të cilët kanë dalë e kanë kryer obligimin e tyre qytetar edhe me 6 shtetor edhe në Besian. Dhe kjo është një vazhdim të mentalitetit të tentimit për të mbikëqyrur ose shikuar nga lart qytetarët dhe popullatën, por prapë po them se gjithë zhurma që është duke u krijuar është për të zhvendosur fokusin edhe për të mos marrë përgjegjësinë dhe fajin për atë se çfarë në fakt ka ndodhur në Kosovë, që nga rëzuarja e qeverisë dhe drejtimi plotësisht i gabuar, të cilën e kanë udhëhequr pikërisht këta njerëz, duke e sjellur Kosovën në gjendjen që është,
përfshirë edhe atë duke rrezikuar popullatën dhe shëndetin e tyre, që unë shfrytëzoj rastin në fakt të shpreh ngushëllime për gjithë ato familje që po humbin familjarët e tyre si pasojë e mungesës së seriozitetit në krimin e kushteve dhe infrastrukturës së domosdoshme që do duhet krijohet gjatë verës, duke ditur që do vim në një moment tjetër të pandemisë së bashku me viruset dhe temi influenca tjera në shëndetin publik. Dhe duke edhe sot, realisht, në vend se të fokusohen të gjitha energjit që të shpëtohen njerëzit, që të përkujdesemi për shëndetin e qytetarëve, debati është drejt tentimit të krijimit të zhurmës për të ikur përgjithsisë dhe për të krijuar qoftë edhe një fazë tjetër, siç e pam sot, dje dhe sot, një fazë tjetër të manipulimit të vullnetit qytetar nëpërmjet orkestrimit apo krijimit të formave tjera të ikjes nga ajo se çfarë duhet të ndodhë, që është realisht vendimi i gjykatës kushtetuese të bëhet e qartë se është një qeveri jo legjitime dhe shkuar janë në zgjedhje për ta kryer legjitimitetin e institucioneve të Kosovës. Lidhur me këtë, në fakt, zotri Selmanaj pas ka kërkuar falje nëse dikush është ndier i fyer nga deformimet dhe shtrembrimet e deklaratave të tij, ndër të tjera ka thënë se vetvendosja po e linçon atë drejt për së drejti. Tani, nuk duhet të merrem shumë me deklaratat e zotit Selmanaj, shumë shpesh në vazhdimësi me një qasje krejt agresive të jo profesionale, ju është qasur çështjeve edhe në nivelin personal me njerëzit, kështu që kërkoj falje, por nuk mund të lëshohem më në atë nivel të interpretimit të deklaratave të tij. Kërkesa është shumë e qartë, jo vetëm nga lëvizja vetëvendosje, por edhe nga pjesa e një e madhe shoqërisë civile, kërkohet dorëheqja e tij për shkak të ofendimit të viktimave të luftës dhe të pagjeturve në Kosovë.